Përshëndetje gjithëve. Ambërsisht do jetë receta e ditës së sotme. Do përgatisim krem çokolade në një mënyrë pare të thjesht, por që shija është fantastike. Kam përgatit gjithë përbërësit, filloj me njerë nga puna. Në fillim të përgatitjes, do meremi me përgatitjen e kremit me puding. Këtu kam një puding çokolade, e vendosim në një tenxhere. I shtojmë 3 lukë të qiellës me sheqer, si e kam thënë edhe në recetat e tjera të ambërsirave, sasinë e sheqerit mund ta shtoni ose ta paksoni. Pak nga pak të fillojmë të shtojmë 500 ml me qumësht. I shtojmë edhe një lukë të qiellës me një seshte, dhe në fund fare pjesën e ngelur të qumështit. Qumështi është pak i ngrohtë, ndaj dhe pudingu do na përgatitet shumë shpejt. Vazhdojmë të përzim vazhdimisht derisa masa dhe trashet. Kur jemi në fund përgatitjes së pudingut, i coptojmë 100 g me çokoladë. E përzim vetëm 2 minuta dhe çokolada me njerë shkrim. E largojmë nga zjari. E vendosim në një tas dhe sipër do ta mbulojmë me një qese kuzhine. Gjithmonë mbulohet që kremi mos të zërkore në sipërfaqe. Do ta lëm të pushoj për gati 30 minuta. Për 30 minuta kremi është ftohur plotësisht. Pas 30 minutave fillojmë të bëjmë përgatitje përfundimtare të kremit. Në një tas shtojmë 300 ml pana, shpana për ëmbëlsira. Një mikser dore e përzijmë për rreth 5 minuta. Por më parë shtojmë një bustin me vanilje. Dhe më pas e përzijmë. Kremi nuk duhet të marrin atë konsistencën e një kremi të fortë, por duhet të jetë vetëm kremoz. Kjo është masa e duhur. Në këtë moment shtojmë kremin që përgatitëm më parë me puding çokolade dhe çokoladë. Dhe më njëherë fillojmë ta bashkojmë me kremin pana. Me kujdes bëjmë përzierjen e mirë të gjithë sasisë së kremit. Për gati 2-3 minuta kremin e kemi gati. Për t'i dhënë një formë paksa më të bukur në servirje, unë do t'a vendos në një qese pasticherie. Por, fare mirë mund t'a vendos një dhe një qese të zakonshme, duke i bërë një prerje në fund, dhe dhe dali në forum të rumbullakët. Fillojmë të mbushim 4 gota për këtë sasi kremi, mbushen 4 gota. Shtojmë edhe pjesën tjetër të kremit në qese, dhe gotat i kemi gati. Dekorin ja bëjmë si të dëshirojmë, unë po i shtoj vafer në gota, por nuk do mungojnë edhe grimca çokolade. Në pak minuta, ëmbëlsirën e kemi gati. Është një ëmbëlsirë e thjeshtë, mund të themi edhe e shpejtë, por është nga ato ëmbëlsirat tepër të shijshme.
Ju falenderoj që më ndiqni.